patjetër. Edhe ato vilin me të madhe. Kur farë kontrole e suspektim të ushqimit nuk bërë kushtë. Ajo agencia e ushqimit nuk dija të delë në njëherë me dënu në kontraktorë. Do më hau, nuk është nivel të tyres, a vukë? Absolut, nuk është nivel. Të na nuk ha siguri si shamot mbi bikëshyrë afatët e ushqim, e produkte vendore, apo edhe pjasht, importimit, që po që fa produkte e importuar në pjasht. Shumë gjona tjera, po pa siguri ka dhe në për vendet punës, higjena është pika qëndore e çdo lokali, për shamot. Shumë, do më thonë, shumë lokali në Prishtina apo vende tjera nuk kanë higjienën e duhur. Edhe rrezikojnë shëndetin e qytetarëve. Sigurisht. Pastaj vjen ushqimet që nuk janë jo kualitative, bëhen, domethënë, importohen nxehtë, kanë afate të skaduara e tjera. Gjithsesi, unë mendoj se është rrezikshmëria shumë e madhe qytetarëve nga importi që hin nga jashtë. Pse, s'ka kontrol ushqimi e qka? Unë mendoj se çdo hyrje e pasurisë nga jashtë duhet me qenë kontrol rigoroze. Që i këqyrë prej ardhjen, i këqyrë afatit, mënyrën e hyrjes e shumë gjëra tjera. Si do mas të ushqimeve? Të ushqimeve. Edhe ju jenë mendimit se avoku nuk është, agjensia veterinës nuk është nivel detyres. Une, atë së mëj me konstatuar se është nivel detyres. Po, për me qenë nivel detyres dhe honë, gjithë që ushqimore duhet kontrolohet në dyrën mari korovëse, se është ushqim, është jeta një vjetë. E kjo të në bëhatë? Kjo, unë mendoj shumë pak, s'po tham që nuk bëhatë, po mendoj shumë pak. Unë mendoj se po se nuk ka ku farë kontrole për të nashtetër për binë të venit pa kontrole që shtonë, besoj që për rëzikotë. Në banë, inspekcionet dhe avukë e gjëzija veterinës Kosovës që është kompetent. Me kontrolohet cilësin, nuk e nivel detyre së matë. U këta përdojnë që e kontrolohet në basë të smundjeve që po shfaqen, besoj që pe ushqime, shumica smundje po vinë. Nga cilësia do të ushqime? Do të ushqime. Me fjatë i e patinoqë? Po, do të me pasë ma shumë përmisim në atë aspektë.